Përshëndetje, të dashur miq, dhe mirë se erdhët. Përsëri jemi sot së bashku edhe për një tjetër recetë. Sot do të gatuajmë një drekë. Do të pregadisim pulë, pulë të pjekur me oriz, ashtu siç është gatuar më herët nga gjyshet tona, për në mënyrën më të vjetër tradicionale. Unë këtu kam marrë një pulë më të madhe, e cila peshonte dikun rreth 2 kg. Fillimisht, vazhdojmë që ta pastrojmë mirë pulën dhe vazhdojmë në zierje. Pasi e lajmë mirë pulën dhe e vendosim në një tenxhere të madhe, derisa uji del i kulluar, vazhdojmë në zierje. Në zjarr mesatar, unë do ta ziej dikun për 40 deri në 50 minuta, derisa të sigurohem që pula është zier mirë. Dhe pasi pula është zier mirë, e largojmë nga tenxherja. Po ashtu e kam kulluar edhe ujin dhe kam marrë këtu afër lëngun e mishit pulës. Tani marrim dikun 400 gram oriz, por fillimisht vazhdojmë që të pastrojmë mirë orizin një herë dhe ta lajmë me ujë për disa herë, derisa uji del i kulluar. Orizin e larë dhe të pastruar e vendosim në një kullus, ku do të largohet uji i tepërt nga orizi, që mos të na qullet gjatë pregaditjes. Në një tigan më të madh dhe më të thellë, fillimisht shtojmë një lugë gjelle gjalpë. Ju mund të përdorni margarinën ose vajin, por unë në gatimet e mia preferoj që ta përdor gjalpin, e sidomos në këto recetat tradicionale. Tani, pasi gjalpi është shkrirë, vazhdojmë që mbrenda te gjalpi shtojmë një qepë më të madhe të bërë në rende. Shtojmë edhe një spec të kuq të prerë imët, mund të shtoni edhe spec jeshil, por mua më pëlqen që të shtoj spec të kuq, sepse jep një ngjyrë më të bukur. Dhe në fund shtojmë edhe një karotë të bërë në rende. Pra, siç ju thash, unë po e pregadis në një mënyrë të vjetër, tradicionale, ashtu siç është gatuar nga gjyshet tona. Nëse nuk ju pëlqen shija e karotës, mund ta lini anësh. Vazhdojmë tani në zjarr mesatar, i fërgojmë derisa qepa, specat dhe karotat të zbuten pak. Pasi sigurohemi që janë fërguar mirë perimet, vazhdojmë tani që këtu ta shtojmë orizin, i cili tashmë është kulluar. Pra, nuk duhet që orizi të jetë me ujë, sepse do t'ju qullet dhe nuk do t'ju bëhet kokër kokër. Vazhdojmë e shtojmë orizin. Vazhdojmë dhe fërgojmë edhe për disa minuta, derisa edhe orizi të skuqet pak me perimet. Dhe tani që është fërguar edhe orizi, e largojmë nga zjarri, ndalojmë zjarrin dhe vazhdojmë që ta kryposim. Dhe nuk mund të kemi një oriz tradicional të shijshëm pa erëza të përziera. Në total do të shtojmë 2 lugë gjelle të mesme me erëza të përziera. Përziejmë mirë dhe orizin e kemi gati. Vazhdojmë që ta shtojmë tani në një tepsi më të madhe. Orizin e përhapim në tërë tepsinë dhe vazhdojmë tani që ta mbulojmë me lëng. Në total, për këto masa, unë do të shtoj 1 litër ujë nga lëngu i pulës. Pasi e shtojmë ujin, përziejmë edhe një herë për të kontrolluar se a do të jenë mbuluar të gjitha kokrat e orizit me ujë, sepse gjyshet tona nuk e kanë bërë matjen ashtu me mililitra siç bëra unë, por e kanë bërë me sy, derisa orizi është mbuluar me ujë. Kokrat këtu janë mbuluar, por po më duket pak. Do shtoj edhe 200 mililitra tjera me ujë. Ju lutem, kontrollone edhe ju sasinë e ujit. Vazhdojmë tani që të shtojmë edhe pulën sipër orizit. Por, për ta pjekur pulën, nuk do ta lëmë kështu dhe do të pregatisim një mini salcë të vogël, një sekret i vogël, siç e bënte gjyshja ime, për ta marrë pula një ngjyrë më të bukur sipër, po ashtu edhe shijen. Në një pjatë më të vogël qelqit shtojmë një lugë gjelle me kos. Tek kosi do të shtojmë pak vaj, 1 deri në 2 lugë gjelle. Kosi dhe vaj, shtojmë pak piper të kuq, përsëri pak erëza të përziera. E përziejmë mirë. Tani me këtë përzierje vazhdojmë që ta lyejmë tërë pulën sipër. Në këtë mënyrë, mishi i pulës do të na mbetet i butë dhe do të merr një ngjyrë tejet të bukur. Dhe tani vazhdojmë në pjekje në furrë. Furrën e kam parangrohur mirë në 250 gradë, por do ta ziejmë në fund të furrës. Pra duhet të sigurohemi që orizi do të na zihet mirë. Pula veç se është e zier, gjithçka që duhet është që pula të merr një ngjyrë të bukur dhe krokante sipër. Pra vazhdojmë ashtu në zierje në 250 gradë, diku përafërsisht 20 deri në 25 minuta.